Se jo shqiptari lind, 80 vjet i bën vdes, kur shkon atje te i lumi Zot, ja kqyr trunin e ka, e ka bon krejt zi, fiqirin pa përdorën e ka. E shumicën ka mi dënu Zoti na di. Që jam n'Gjermani, nuk vi këtu me me kerr me si mor me aeroplan. Nuk vi me kerr, kerr vlla të 03 se dikush që jam n'Gjermani u knaqa. Vallai në vetëm shëtitje kësi. Se shpia senës dhe to i banesë vogël, e ko ma shumë së më vynë. Qa ti bëjnë pushime i shpenzoj. Ua, krejt pushime, vallai se ku në mend sen. Shumë mirë. Po, cilin vend ju kem? Pe Klinës. Klinës e i katunit jo mi Cërvikit, po nëse jetoj këtu, po. Jetoni jashtë dikun? Po. Cilin vend jetoni jashtë? Gjermani. Gjermani. Po. Sa vite je në Gjermani? Prej 2001-ës. Prej 2001-ës. Po. A do të pse shkova? Pse more rrugën në Gjermani? Shkova, luftova, mendova që o mirë, mas luftë u bo ma keq, edhe hika. Po. A je sot pishmon që je atje? Ju, thoja. Ju. Shyqyr jeta o, e, çdo ku njeri kur dën, mund e bën jetën vetë, po duhet njeri vetë me bo. Nuk duhet me, me prit prej dikuj. Ti bën e vetë. Po duhet me bo jetën mirë vetë, edhe këtu me net, duhet me bo mirë, mirë, po këtu nuk dojnë me bo mirë. Merren mas senet kota, Mas partive të kota, qështu. A mujti me, me bo atë jetën që ti e ki dasht atje, me kriju? Po qyr njeri kur don ai qëllim ti ti dikush ka kqyr me bon sikur në Dubai, po aja s'arritet, ato s'mund e bëj çdokush. Ti duhet me kon i knaqun qaton çka ke arrit, edhe me kon i knaqun për veti. Po pëlqen? Me qata, me qata që akomon ju me i knaqun. Po. Duke shumë real që e? Po, njeri duhet me bo mirë, po, mos, mos me kqyr mi, për shembull e ndërtoj dikush diçka pse se ku mos, se këtu s'mund i ndërtoj çdokush, se çdo botë ka duhet ka të pasën edhe të varfën, edhe të mesëm, kjo duhet me konë çdo kon. A do thonë, sprovën më të madhe që e ke pas në jetë ose sfidën tënde, më të Po. vështirë që e ke pas, cila ka qenë? Sfida ma shtira ka qenë që aja e luftës, po shyqyr u shlirum, tash okej politika e ka do punë të veta, ata do të pak mu morë, po mira. Tash i kum krejt, një gru, një djali lumtur jam, ma tepër s'du. Po pëlqen po. Bollo që e, politikë nuk shoh mo, në rregull o. Stilin e ke shumë të veçantë. Se duhet duhet njeri me kohë korrekt, se ti nuk duhet qatë që është diçka me lakmu, se këtë ndërtesë, edhe që son jem, jo një mi knaqën edhe pa ta. Edhe pa ta një mi knaqën. I kom do lekë sa për punoj, i shpenzoj, shkoj apet punoj, i shpenzoj. Jeta shkon ti duhet të vdesësh ashtu kështu. Ku harxhon më shumë ti? Ë, si po më qysh ku Ku harxhon më shumë ti? Vallai në vetëm në shëtitje kësi. Se shpia senës dhe to i banesë vogël, e ko ma shumë së më vynë. Qa ti bëjnë pushime i shpenzoj. Ua, krejt pushime, vallai se ku në mend sen. Ky shtet u shliru se ku në mend, unë nuk muj me ndërtu politikën me rregullu të krejt këtij shteti. Janë ata që janë të obliguar, pa ata se rregullojnë, e kanë problemin e vet. Duket se e don jetën shumë. Po, po edhe këqyrën çdo minut, se ku mujt lut çdo minut me kon i vdekun para 25-6 vite, kështu që i falenderojmë Zotit jam i gjallë, edhe çdo ditë, çdo minut e shijoj. Po t'jap një kompliment, stilin e ki të veçantë shumë, që sa e ki qët stil që shtot? Vallai në këtu, kitë stil kështu thjesht qetë e kum pasë në Kosovë, edhe që jam në Gjermani, nuk vi këtu me me kerr me si mor me aeroplan. Nuk vi me kerr, kerr vlla të 03 se dikush që jam në Gjermani u knaqa. Se me lo me, me, me tabela Gjermanisë, minxhis po presin policë me ta futi ketë, kështu pe lo 03 e thojnë ky s'ka shumë, pe mbyllin një sy edhe s'pe ma lon tiketë. Po ke pi aty ma ndryshe pi pi diasporës, ma i thjesht. Po, se mujnë ashtë të dhonë me hi kredi me mori farë kerrit shtrejt, 3-4 mijë me orë këtu, po për mujim ata që vinë, a ki po dikush që thotë orë me rrit men, jo, që ai që ka men nuk rrit, po ata vinë me shit tru. Ai që ka tru i bën ato sene, që s'ka men, që ai që ka men nuk duhet me orë, se ky popull e ka i varfër, i një rrydhen, i shtyp, me, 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 me vite. Kështu që duhet me këtu mu mënu njeri sa ma thjesht, mju, mju përshtat. Se ki po verës, tash me vesh vinjokin ku për o shok? Plos, duhet ma hic, pa të shkurt, dimrit të vinjokna. O qështu? Që së ti vesh, që së thjesht, sa ma thjesht. E këtu vijoni për shtatë, nuk um qef mu ditë që jam i Gjermonisë, me si kështu pak veten e maj se jam ma dini më konë gjithë. Po. Do si ngjira, do kësi, po këta nuk i maj për me diçka, po i maj veç kështu thjesht për stil të emin. Aty... Jo për më fry. Jo, ja, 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 për më fry së në thash, ai që fryet, as i rrit mendin, ai nuk ka mend, sa me pas mend se bën atë unë, pa e ka trun, trun të lopës. Si lopa ki po hin çdo kallamoj se unë lopë. Pse e kanë thonë lopë? E mendjen ja ka lënë Zoti insanit. Se ja kish lënë lopës. Si kish lënë lopë, mos sin kallamoj se unë i huj Ibrahimit se të myt vran, si shinja lopa. Po si ka lënë Zoti fiqir, kështu që ja ka lënë njerit, e njerit duhet me përdor. Se jo shqiptari lind, 80 vjet i bën vdes kur shkon atje te i lumi Zot ja kqyr trunin e ka e ka bën krejt zi fiqirin pa përdorën e ka. E shumicën ka mi dënu Zoti në dynja. Pse fiqirin se ka përdorë ka thënë, ej, ta kam lënë fiqirin me përdor. E këtu se përdorin shumica. E përdorin vetëm trunin. E duhet fiqirin. Fiqirin o për njeri. E, një, një diçka që s'mund e bon vetë, nuk duhet m'ja bon kërkuj. Për shembull një, një, një dhunë, një diçka, se sikur qikën tonë, prind nashta je, jom, djallit tonë me dhunu, dikush a ki qef ju, atëherë mos ja bë tjetrit. Mos ja bë në shok. Se vetë s'ki qef, vetëm që tonë. E që kjo në fiqiri i njerëzimit. Qa të ka mësu jeta, gjithë këto vite? Si, si? Qa të ka mësu jeta? Po më ka mësu jeta me jetu i lumtur. Se nëse ti vetë veti nuk e bën të lumtur, s'mund të bë kërkush, askush. Mos e prit pe dikuj. Na s'duhet me prit mo pe shkat me na bon të lumtur, o shok. Unë e pres pe prindit tem, e pres pe e, Albinit, pe Vjosës, pe Temit, pe Vučićit, unë s'pres mirë, o shok. Son me pas mundësi, e vras nashta. Po s'jepet mundësia, nuk du, unë s'pres pe shkat, as pe Rusis, as pe Grekit, as kërkon. Pres pe Temit. E, ti duhet mas pari, Vllaun me desh, nëse se do vllaun ti s'vyn shteti o shok. Nuk vyn shteti. A besoj se nuk jemi të lidhur shumë sa duhet. Ju, ju, absolut, absolut e familja, se unë jetoj në Gjermani, që shumë atdhetari një, i bojnë dokumente pa lidhje, jë, Gjermani ftoft, ja si, Gjermani o shok të vret për thmi. Gjermani të vret o shok. Vret për fëmijë. E shumë thojnë e gënjejnë, mundohen mu shit pak patrioti e Gjermani o i ftoft, jo i ftoft. Ai jo i ftoft se s'intereso puna huj e shok. Po prekja fëmina e të vron, të vron e shok. E na që aty on. E ki po ja lyp shkon dikuj që jetu i punu qëtu, ja lyp i shati diçka, i shqiptarit s'ta jep se thot punon. Po ja lyp për vole, thot që më fishek ti ki pe me e fal. Pse thot ja kajta nanën dy familjeve. E këto në Gjermani s'ta jep. Ju, ju, mjetin e punës merre, thot, bima kur dush. E shqiptari s'ta jep. Duhet lo punës, se me qatë punë e man familjen, e man djalin, e man shtetin, e man çdo gja. E na jem kundër për qëta, ti veç vllavën duje e ki shtetin tënd. Mirë, po në fund me bërë bisedën për ndjekësit e histori të jetës, një këshill, patjetër, një këshill, një mesazh për gjithë njerëzit. Po për gjithë njerëz mas pari, duje shoq vetveten, nëse se do vetveten, duje vetveten, duje vllav, duje prindin, duje shtetin. Duje shtetin. Se nëse se do shtetin, mos prit mër komenti, jo ai dul në gazetë, jo ai dul, jo dul me shko, jo si, o vllo pe shka s'presën. Prit o vllo pe si duje familjen. Ku nuk e do familjen tonë, ti se do kërkoni ty e Zotit ka pru këtë. Bisede. Zoti këtë, unë falin ashta... Jo, bisede këndshme. Kom, kom harru kur kom pas kaq bisede të mire për një personit. Si. Faleminderit. Të uroj më të mirat. Duje, do vllaun, e do motrën ti, shtet, o as, as, as Rusi, edhe Putini, djetë s'ka që të bon. Nëse do vllaun tënd. Vllaun duhet me desht me bon shok, motrën me desht sikur se i shenjto. Familja o shenjtë është që pej Zotit. Shtetet tjera s'duhet me të interesu shok. Ty s'mund me të bo Amerika, se pisha edhe këtu për rukën politik, jo të prisha Amerika, e, Albini me Amerikë, o shok nuk i kapaciteti, se jetë je katon o shok. Një milion e diçka, vetëm Bayerni ka 17 milion. E këtu këta kryetar ku dalin ja këtu ti që që janë në parlament që është që është ty e përfaqësu Amerikën. O shoq ti e katon. Ti a ki po këta që 25 vite as ulce më në kombet bashkuar në ski. As ulce. Ty që aty mrena dere, kur dalin që kryet biseda, hinë këta për mi bon dë, dë foto qërfola në kombet bashkune, po këta krejt për asasul se s'ki. A të përshëndes. Të uroj më të mirat. Faleminderit. Respekte. Edhe ju Shumë të me këndshme. uroj me të mira. Respekte.